Vendimi sotëm nuk ishte një vendim me të cilën humbi Partia Demokratike, por nuk ishte një vendim me të cilën fitoi Partia Socialiste. Vendimi i kolegjit zgjedhor solli procesin zgjedhor në rregullshmërinë ligjore, pra i vendosi palët të gjitha në pozita të barabarta për procesin zgjedhor të datës 28 prill. Kolegji zgjedhor, institucioni më i lartë që administron parregullsitë e zgjedhjeve, dha sot vendimin e parë. E ndërsa gjyqtarët vendosën të japin të drejtë Partisë Socialiste në ankesën që kishte depozituar kundër listave të kandidatëve të Partisë Demokratike. PD dhe ALA dorëzuan në KQZ një listë me 222 kandidat për 140 vendet e parlamentit. Për shkak se në koalicion me Partinë Demokratike janë edhe 12 parti të tjera, opozitarët shfrytëzuan hapësirën e kodit zgjedhor që lejojnë që në një qark të kandidojnë më shumë emra sesa numri mandateve që njeh kushtetuta. Lëvizja e Partisë Demokratike ishte ligjore dhe synonte të maksimizonte votat. Duke pasur më shumë kandidat se sa numri mandateve, motivohen më shumë njerëz për të votuar dhe më pas në bazë të lëvizjeve që bën në kuvend, secili prej tyre mund të shpresonte për të marrë mandatin gjatë 4 viteve. Edhe pse 222 kandidat duket numër i madh, sërish ligjërisht nuk ishte ndaluar. Por për Partinë Socialiste një hap i tillë i opozitës nuk mund të zbatohej në fletën e votimit sepse do të ishte një dokument i për masave të mëdha. Gjithashtu sipas Partisë Socialiste, garimi me më shumë kandidat në zgjedhje priste barazinë e garës elektorale. Këto ishin argumentat kryesor që deklaruan socialistët në ankesën e tyre dhe pikërisht mbi këtë arsye u bazua dhe vendimi i kolegjit zgjedhor. Pasi kolegji shpalli verdiktin, Partia Demokratike deklaroi se ky vendim nuk është i paanshëm, por do të zbatohej nga opozita. Pavarësisht reagimit të butë të Partisë Demokratike, sinjali që dha sot kolegji zgjedhor nuk i shërben një procesi zgjedhor me standarde. E ndërsa kandidimi me 150 apo 200 deputet është gati një çështje e brendshme e Partisë Demokratike. Numrat e kandidatëve nuk kanë rëndësi, përsaqoj që çdo qark e ka të përcaktuar qartë limitin e mandateve që prodhon. Kodi zgjedhor nuk e ndalon një manovër të tillë dhe Partia Demokratike me aleatët nuk cënonin asnjë standard të zgjedhjeve. Derisa institucionet e tjera të zgjedhjeve i dhanë të drejtë Partisë Demokratike, do të ishte më normale që kolegji të ndiqte të njëjtën rrugë, kjo sepse edhe Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve, kur i dha të drejtë opozitës mbi ligje u bazua, edhe nuk shpiku nene të reja të kodit zgjedhor. Kolegji kishte sot provën e parë që do tregonte pandshmërinë e procesit të 25 prillit. E gjithë baza ligjore me të cilën po shkohet në këto zgjedhje është bërë në diktatin e Partisë Socialiste dhe deputetëve anonim në kuvend. Hapja e pjesme e listave, dalimi i koalicioneve dhe një sër detajesh të tjera të këtyre zgjedhjeve u bën në mënyrë të njëanshme nga Partia Socialiste. Opozita u gjend para një fakti të kryer dhe duhet të pranonte çdo ligj që prodhoi marrëzia rilindjes në kuvend. E ndërsa e vetmja kërkesë që u bën në këto zgjedhje ishte kandidimi në më shumë emra, një detaj ky që nuk i prish asnjë punë Partisë Socialiste. Mirpo edhe në këtë pikë, kolegji zgjedhor vendosi të jap të drejtë pushtetit duke mos u bazuar më në një ligj të qartë, por vetëm në interpretimin që u bën ligjeve socialistët. Kodin zgjedhor dhe vetëm urdhrin e Partisë Socialiste për të hequr nga lista një pjesë të kandidatëve të opozitës është një vendim që nuk lë shije në një drejtësie të pavarur dhe ngren në pikpyetje dhe cilësinë e vendimeve të tjera të rëndësishme që do të ketë në dorë kolegji zgjedhor.